Detajet të reja janë zbardhur mbi vrasjen e 14 vjeçarit në shkollën Fanoli, ndërsa shoku i viktimës ka dëshmuar para grupit hetimor. 14 vjeçari plagosur që ndodhet në spitalin e traumës ka dëshmuar ditën e shtunë në praninë e psikologës dhe familjarëve. Minoreni, shoku i viktimës, ka deklaruar se ai dhe viktima janë goditur me thikë nga dy veta, përveç autorit të arrestuar edhe nga një person tjetër, shok i autorit me iniciale GB. Sipas të plagosurit, autori ka pasur thikë më të madhe, ndërsa personi tjetër thikë më të vogël, dhe të dy ata kanë qelluar ndaj tij dhe viktimës. Të njëjtën dëshmi ka dhënë edhe babai të plagosurit këtë të diel, pasi është pyetur sërish nga policia pas deklaratave të tij në media. Kjo ka bërë që grupi hetimor të vijojë sekuestrimin dhe këqyrjen e kamerave të sigurisë në të gjithë zonën nga e para. Tashmë po hetohet edhe pista që mund të kenë qelluar dy persona. Nga këqyrja e parë e kamerave është konfirmuar se autori arrestuar dhe dy bashkëmoshatarë të tjerë largohen me vrap nga vendi ngjarjes deri te ish ATSH, aty ku u gjet një çantë dhe një thik. Të tre minorenët kanë shkuar në këmbë deri aty ku më pas dyshohet se një person i ka marrë me makinë. Hetuesit janë rikthyer sërish aty për të sekuestruar kamerat, ndërkaq thika që u gjet nga policia nuk është e njëjtë me atë që ka publikuar autori arrestuar në rrjetet sociale. Ky fakt ka ngritur dyshimet e policia se mund të kenë qenë dy autorë, të cilët dyshohet se kanë qelluar me dy thika të ndryshme. Edhe telefonat celular të autorit të arrestuar dhe dy shokëve të tij ende nuk janë gjetur nga policia. Dëshmitë e reja dhe dyshimet nga hetuesit i kanë dhënë një tjetër rrjedh hetimeve të policisë në lidhje me ngjarjen e rënë në shkollën Fanoli në Tiranë. Tashmë e gjithë çështja do të nisë nga fillimi. Do të rikuqyren të gjitha pamjet e kamerave të sigurisë, si edhe do të rimerren në pyetje gjithë stafi i shkollës Fanoli, të gjithë dëshmitarët e përfshirë që kanë qenë në ngjarje, por edhe minorenët e përfshirë në konflikt.